New Yorku nderon Kosovën me rezolutë zyrtare për pavarësinë. New York ka nderuar Kosovën duke miratuar një rezolutë zyrtare në Senatin e Shtetit me rastin e 18 vjetorit të shpalljes pavarësisë. Ky veprim simbolik vjen si shenjë respekti për rrugëtimin historik të Kosovës dhe për lidhjet e forta që vendi vazhdon të ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një rol kyç në këtë iniciativë ka pasur senatorja Jessica Scarcella Spanton, e cila mirëpriti përfaqësues komunitetit kosovar në Kapitol dhe theksoi rëndësinë e ruajtjes së kulturës kosovare në New York. Ajo u shpreh krenare që përfaqëson një komunitet të fortë kosovar në distriktin e saj dhe theksoi se do të vazhdojë të punojë ngushtë me ta edhe në vitet në vijim. Rezoluta vlerëson rrugëtimin e Kosovës drejt pavarësisë, sakrificat e bëra ndër vite, rëndësinë historike të vitit 2008.